Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala man wala. Tema 29 është tema frika nga hipokrizia. Pse duhet kemi frikë nga hipokrizia? Sepse zemra është e tillë, quhet qalb, liana yataqallabu, sepse ndryshon, tronditet nga ngjarjet, nga fenomenet, nga joshje të ndryshme të kësaj bote, nga sprovat dhe e çon njeriu nga një gjendje në një gjendje tjetër, në një besim në një besim tjetër, në një sprovë në një sprovë tjetër, në një karakter tjetër. Pra siç ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që do të dhi dikush besimtar dhe do të ngrihet jo besimtar ose e kundërta. Prandaj është shumë e rëndësishme që besimtari ta ruajë zemrën e tij nga hipokrizia dhe gjuhën e tij nga gjërat që e çojnë atë drejt hipokrizisë. Thot Imam Ibrahim at-Taymi rahimahullahu ta'ala: "Ma aradtu qawli ala amali illa khashaytu an akuna mukaththiban." Sa herë, thot Imam Ibrahim at-Taymi rahimahullahu, një dietar të mëdhenj të hadithit, që e kam paraqytur, e kam vënë punën e time në dukje përballë veprës dhe praktikës time, pra bër krahasimin mes fjalës dhe veprës, gjithmonë kam pasur frikë se mos jam përgënjeshtrues. Pra mos ma përgënjeshtron çfarë? Fjala veprën ose vepra fjalën. Pra të thuash atë që nuk e bën, të bësh atë që nuk e thua. Thot Imam Ibn Abi Mulaika rahimahullahu ta'ala: "Adraktu 30 min ashabi an-nabi sallallahu alaihi wasallam kulluhum yakhafu an-nifaqa ala nafsi." Thot Ibn Abi Mulaika, kam arritur 30 prej shokëve të pejgamberit alayhi salatu wasallam, të gjithë ata i friksoheshin hipokrizisë për veten e tyre. Ma minhum ahadun yaqul innahu ala imani Jibril wa Mikail. Askush prej tyre nuk thoshte un jam si imani, e kam imani dhe besimin e qëndrueshëm si imani Jibrilit dhe Mikailit. Thot Hasan al-Basri, o yadhkuru an Hasan al-Basri rahimahullah, qala ma khafahu illa mu'min, nuk e ka hipokrizin vetëm se besimtari. Wala aminahu illa munafiq, dhe nuk është i sigurt nga hipokrizia vetëm se munafiku. Pra pretendon se atë nuk e kap çfarë, nuk e kap hipokrizia. Prandaj lutim Zotin subhanahu wa taala që të na ruajë nga hipokrizia dhe të kemi frikë nga hipokrizia dhe mos të themi që mos të flasim shumë për hipokrizinë në kohën tonë, sepse njerëzit kanë ndryshuar. Jo, duhet të flasim për hipokrizinë pikërisht në kohën e fitneve, të sprovave dhe shumë fenomeneve që kanë hyrë në shoqërinë tonë. Duhet të flasim për hipokrizinë se me dashje, pa dashje, njerëzit bien te kjo cilësi për shkak të ngjarjeve dhe dinamikës së jetës dhe nevojave që kemi sot, dhe i shkon njerëzit se sillemi falsitet kundra disa të tjerëve, apo se si veprojnë kundra njerëzve me pushtet, apo pse jo me njerëzve që kanë para dhe kanë interes, dhe i shikon ata se si yemilun mailan lëkundën e hermajtës e djathtës dhe shesin fenë e tyre në duart e njerëzve të pushtetshëm apo të pasur. Lutim Allah na ruaj fen, akidën dhe imanin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.